Berisha këshillon Saliun, mos i kruaj brirët me Bektelin, nga Lorenz Vangeli. Krenar, sfidues, i pushtetshëm, gjysmë i përullur në tavolinën e kuventit, Sali Berisha nuk ishte qenë kurrë më lart se gishti i tij kërcënues që i drejtonte pakicës socialiste poshtë tij. Në krah të tyre, demokratët e shumicës, që edhe pse nuk kuptonin se për çfarë bëhej fjalë, ishin të ekzaltuar nga tonet triumfaliste të kreut të tyre. Mos i kruani brirët me Bektelin, paralajmëronte ish kryeministri që atëherë kishte për kufit ambicieve të tij vetëm kufirin shtetëror të vendit. Reflektiv dhe mohues si të gjitha opozitat shqiptare, të projektuar të shihnin vetëm zi aty ku qeveria i betohej të bardhës, socialistët nuk e gjenin dot se cili ishte kumti i fshehtë atyre fjalëve. Për ta ishte një betejë kundër korrupsionit dhe shpërdorimit të parave publike, një lloj siç mendonin edhe burokratët e KLSH-s dhe akuza publike. Të parët që kishin zbuluar se procedurat e tenderimit dhe çmimet e faturuara ishin të gabuara, dhe e dyta që e donte fajtor Ulzim Bashën atë kohë ministër transporti. Në një vend si Shqipëria, ku ngjarjet janë një dramë e përhershme të cilës i ndryshojnë aktet, por jo aktorët, vijimi i historisë ishte parashkruar si e saptakati më shumë se sa çështje fati. Ish ministri Berishës që Saliu një herë bëri pasardhës të vetes në parti, dhe pastaj u bë vetë pasardhës i tij, i akuzuar për procedurën e tenderit të rrugës së kombit, as nuk më rriti në gjyq për shkak të procedurave. Herë duke u mbrojtur se ajo ishte punë e Saliut dhe herë duke u mburur se ishte arkitekt i rrugës me shumë gjasa, as Lulzim Basha nuk e kuptonte se çdo të thoshte të ruante brirët e tij nga e kruajtura e gabuar. Kompania e madhe amerikane që më pas do të ndërtonte edhe segmentin tjetër që lidhte dy gjysmat e kombit shqiptar, shkonte vërtet shumë për të jasaj që mund të mendonin sa pak socialist naive të ndershëm në atë kohë, apo edhe burokratët e KLSH-s dhe prokurorët e akuzës publike të së njëjtës kohë. Paralajmërimi i dikurshëm i Berishës ishte monumental. Një aksioma që vërtet sa edhe vetë Berisha, pikërisht në kundin e fshehtë të asaj fraze, do donte të shpjegonte edhe përmbysjen spektakolare që i bëri fati në harkun e pak viteve. Nga zeniti i politikës në zallishtet më të humbura të saj, nga kreu një partie që duke se ishte destinuar të rrinte pafundësisht gjatë në pushtet, një parti që është totalisht në pushtetin e pasigurisë të nesërmes. Në të gjitha rrethana, qoftë dhe për koincidencë, edhe pse nuk është as pak e tillë, në atë kohë Shqipëria mori njëra pas tjetrës tre lajme të shkëlqyera. Ardhja e presidentit George Bush në Tiranë, që rikonfirmoi aleancën strategjike të vendit me SBA-n, dhe mbi të gjitha, pavarësinë e Kosovës dhe garancitë për hyrjen në ombrellën e NATO-s. Nëse suksesi në politikë ka ekuivalent në para të shpenzuara për llogaritë të Bektelit në kombim të rrugës së kombit, janë absolutisht paratë më të mirë shpenzuara ndonjëherë nga vetë shqiptarët. Dhe këtë është mirë ta kuptojnë edhe ata socialistët e djeshëm naiv, që besonin ndershmërisht se Bekteli i kishte dhënë rryshfet Berishës për të fituar të drejtën e ndërtimit të rrugës. Natyrisht, pa llogaritur ndonjë kostum për ish kryeministrin dhe ndonjë kravatë turke për ish ministrin e tij nga Enka Turke që ishte nën kontraktore. Po thua një dekadë gjysmë më parë, frazën e ish kryeministrit të atërshëm, më pak nga të gjithë, ka kuptuar kryetari i sotëm i PD-s. Me një betejë të hapur për më shumë se një viti me Departamentin Amerikan të Shtetit pas shpalljes së tij non grata, Sali Berisha po vazhdon të kruaj brirët e karrierës së tij 30 vjeçare pikërisht aty ku nuk duhet. Një lloj si Enver Hoxha para tij, ai dhe shpura që ndjek i kanë shtuar edhe britanikët armiqësisë me amerikanët. Madje britanikët janë edhe më drastik ndaj Berishës. Nëse amerikanët sanksionuan pensionistin Berisha, ata shpallën non grata kryetarin e PD-s Berisha, që është një akt shumë politik. Yshtja për sulmuar anglo-amerikanët me gjuhë komuniste të Hoxhës i bën ata qesharak në thelb përballë vetes, por një problem real për shoqërinë perëndimore shqiptare. Një problem shumë planësh, duke nisur nga më i dukshmi. Përballë Salimve në hall, edhe nën peshën e tre mandateve të njëpasnjëshme qeverisës, Edi Rama ngjan me një adoleshent të pafajshëm. Përballë njërit si armik i perëndimit në Tiranë, tjetri ngjan si zgjedhja e vetme nga Tirana për perëndimin. Njëri me territalin kinez të Enver Hoxhës, tjetri ekstravagant me xhinse të grisura dhe atlete. Në këto rrethana, shqiptarët kanë pak për të zgjedhur. Në PD alternativat nuk janë më të mira, ose të djegin veten për hallin e doktorit, ose ta lejojnë doktorin që të bëjë betejën e jetës. Të mund egoizmin proverbial të Sali Berishës dhe të tërhiqet së paku nga podiumi. Impostur, i sfiduar, i zhveshur nga pushteti real, Sali Berisha, kryetari i PD-së sotme, duhet të dëgjojë këshillën e ish kryeministrit të fundit të PD-së të djeshme. Mos i kruaj brirët, sepse si në lojën e famshme italiane të fatit, Grata e Vinci, e kruara e gabuar, garanton vetëm humbje pa dinitet. Dhe në këtë botë që nuk udhëhiqet gjithmonë me domosdonga e mira, vetëm e liga nuk ka kur fund.